Çifti shumë i dashur dhe i ëmbël për publikun Kan Yaman dhe Dileta Liota gjithmonë kanë qenë në qendër të vëmendjes dhe në titujt e parë të mediave roz. Dyshja e njohur janë shumë të pëlqyer për publikun, ndaj nuk i shpëtojnë kur paparacëve as kur ikin me pushime. Ata të dy u fotografuan në momente intime në një jacht luksoz në Bodrum. Aktori turk me origjinë shqiptare dhe gazetarja turke e sportit në fotot e kapura duken teksa shkëmbim puthe të nxehta. Për disa kohësh ato ndodhen në Turqi, ku dhe pan ndeshjet e Euro 2020 me miqt dhe festuan fitoren e Italisë ndaj Anglisë. Para pak ditësh, dysha darkuan në një restorant në Turqi së bashku me prindrit e Ken. Menjëherë pas ndarjes nga restoranti, ata janë ndjekur nga paparacët derisa arritën tek makina me të cilën larguan. Në YouTube është përndar një video në të cilën Ken nxiton të largohet nga fotografët dhe madje të rresh përdore dhe Diletën. Aktori duket shumë i nervozuar nga prania e kamerave, ajsa nuk e vuri re fare që babai i tij u rrëzua, teksa nxiton të largohej bashkë me të birin.